Që shi me shëndet? Allah i vet që jam. Kënë arme të vizitu pak. Zotit trujt. A pe ki ftoft të mena? Amin. Ftoft, a ki? A në ba Allah si të këllë alon kështo? Allah në qinë mjehe. Zotit trujt në luke. Amin. Mbetet e dashur shikues të Zarfi Mirëdhëmtarit, jemi këtu në fshatin Grabos të Pashën të komunës së Fushkosovës. Këtu mbrapa meje është shtëpia e një gruaje, një loke që jeton e vetme. Po shkojna me vizitu dhe po shikojna gjendjen e saj. Hajde. Shtëve pas ka trut, shtëve pas ka hyrën. O, zëti, madhë. Përshëndetje? E, e mirë. Që shi? Lëme. Qa po banë? Që? A je lodhë? E. Që shi me shëndet? Allah i vetë që jam. Kënë arë me të vizitu pak. Me këqy që shpo e tanë? Në kanë një këto? A jo, jo, thë që më kësha një qka. Në kanë një? Me kërkanë. Veta? Vesh me zëtim. O, zëti, dha shëndet. A je rëdhulli ko një vroa? Po. O, Allah, të qëruft. Më kanë mirë me pej gjohit në altë. Në më ra që të këmë ne gjësore. A po? Po. O, zotit, dha shëndet. Që shë ki jemi? Asime. Asime? Sa vjet e ki? Luke. Kam valoj nga 80. Nga 80? O, zotit, dha shëndet. 80. 80, mashallah. Po. A veç vetë të pëjetën, a? A veç me zëtin. A ke posa një familjara, ki familjara? Ja, ja, ja. A jo? Kon, nuk e kom, një pasër ke kom që aty, aha, edhe një kom të smu. Qysh pëjetën këta, për mund është me jetu? Allaj, pëjetej, veç me zëtin. Qysh i me shëndetë së, a smuta? Së jam kërshysh. A po dhe nëjë kërsh me të vizitua, me orë me ta qilderin, a? Po, më të katin ka njere. A po? Po. O, zotit trut. A dhjetu për dorë borna, diqka? Po, qushja. Borna, a po merë nëjë penzi? Penzi, a po merë? Po, pi marë po kurzhës, pa marë. Sa pi merë? Kurzhëm, një qimera. A po dalin? Po, la, ju. Ju. Ju, la, se i loqë shrejtë. A. E këto, a po ka kush me ta pasru këto? Ja, pasru, po vinë pej Fushkosove. A po, po vinë pej ambulonca t'i ka? Po, pej ambulonca. A po ki me hongëra me pia? Alloj, pak. Pak, a? E, luke, luke. Zuni zëtë që shë ka bohemë. Qëre, që t'letër, që mund është me qëllë? A mund është me qëllë? Po. Hajë t'lutëna. Allah i të lasht. Amin, 300 euro t'i kanë qumë mërgjimtarë, si dhurat. E, inshallah, s'kena me t'harru, kena me landi kanë mu prekujdes për ty. Me t'put pak të nërshim të. Amin, zëti të të rëfë, kënë e ki. Amin, a mund është mu afrut për qafë njerë. Hajde. O, zëti dhoshën dhe të duke. Zëti trujt. A pe ki ftoftë të mena? Amin. Ftoftë, a ki? Kaq? A ki ftoft me ana? Sek? Ftoft, ftoft. Ja! A ki nxet? Po! Druta ti ka prun e kush? Po, mi kam për... A dalin, a ki nevoj alo? Po! Pa i kam, Allah e bje po. Zoti trujt vetë, dha shëndet bre. Amen, jara. A na ba Allah si t'ki lalon kështo? Au, Allah në qinë mjere. Zoti trujt në luke. Amen. Ne. Amen. Për një shala i runë, ka janë të mitë. Amen. A këta të zëtë gjë falë ju. A munu mi thonë Halilit me të quatë të shpia? Po, ola. Të shpia kleqve, a ki qef me shku? Po, ola. Ani, se unë kam e bo thire publikisht me të marë atje. Sho. Zëtë i trujtë, dhe shëndet. Amen. Hajde të përqafë edhe një, a shalëtë. Hajde, zëtë i trujtë. Për qa ki nevoj këto, ma të shumë ti? Ha? Ka zëmë për që a ki nevoj? Për të, në vëllë. Zotit trujt. Që me më... E. Që zëmë me bë? Sta është përshkojnë apo t'i blejnë atë dhe ushqime,
edhe po t'i bina. Amin. Ti s'mundesh marrë me neve? Inshallah, ja, vallahi. Kallzam ka çamë dlej më shumë. Ai. Vesh tregon. Sa vetë çka kom me asë bëll. A? Po s'kam. S'm kam me mor. Zoti trujt. E. E kur zove këto, ku euro? Qëtu. Ashtë të rëzua, zote trujt, ba. Qëtu ju më rëzu, si ju më dollen, pe jasë, hap. Allah o trujt. Një urë gati ku më nejen, dhe i ardhë pasër ki, më më quen. A ki shetore këto ofer? A? Shetore, a ka ofer të? Ofer? Po. Po, valla ka. A ne, a shkan zakonisht atë me bleja? Allah i nuk shkaj se. A jo? Jo, valla. A ne, se na këna me këshyrë. Me angazhu dikan me të pru qdo mu i është qime këto. Amin. E. Amin. Zotit trujt. Ishola. Ishola të mirë. Në ba halal dhe njerë. Halal. A da me a qu një selam mërgjimtarve. Ti kanë qu këtë paret. Po. A ta të gurbetit ti kanë qu. Po. A da mi thonë diqka. Allah i rëft. Amin. Me me kone kanë. Amin. Ehe. Hajde Allah fërshofi. I rëft. Se jetëm në ba halal. Allah nuk është një qënë mi hisë. Zotit dho shëndet. Zotit trujt. Hajde, kalo mirë. Në ba halal, Luke. Hajde, kalo mirë. Telefon, a ki? Jo, Allah. Ane, se ja marë ty në kujshive numrin. Edhe rinë kontakt me ta. Osojt kishë nevoj diqka, kam me fullu në me këta. Am. Zotit trujt. Amin. Në ba halal. Halal nuk është një qënë mi hisë. Hajde. Kalo mirë. Që, gati këmë fëjdërën. Apo? O, zotit trujt, bre. Ka me folë me Alilin, s'këna me t'lonë qëto. Me t'qua atje, në danë plezhve. Ishola. Se nuk e pasë e kërkan. Ishola. E. Ishola, një unë pej Allah i dvjen. Amin. Allah i madhësh. Po. E, i besaj atina. Zëti madhë është që përqita ofër që kam një është punë, zëti qka. Zëti trujt. E, amin jo. Hajde Luke, kalam mirë. Kalam mirë. Ma ba halal. Zëti trujt. Amin jo. Hajde. Amin. Orë mazat. O, zote, e rujtë, bre, se ma ka thuj zemën këtë, në dy pjesë. Mësojnë se... O, e ljuke, bre. Ku po shkan? A? Jem në kosta. Ku po shkan? Ku jetë shku? A? Pa jem të shkuën. Ku? Qëtë. Pa shka? Qëtë të shkuën. Qa po dëngë të? Pa juve mu një qilë. Me na për cilë? O, zote trujt, bre. Zote trujt, heq mësë muna. Atë shkër mena, se fëtëft është. Një, pa. Zote trujt. Në një një ora dhe, ka kërshy. Nalu që tu. Kujdes. Nalu që tu. E. Që tu. A i e mirë dhe. Ty po dhe të ka me mana, a i mirë përët. Dashur shikues, unë i baj thirrje publike Halil Kastratit me marrë këtë grua, këtë Luke, në shtëpinë e jetima Ballkanit. Edhe derisa ai nuk e merr këtë grua, unë nuk kam e bë më asnjë video, edhe nuk kam e shkruar te asnjë familje. Derisa ai e merr këtë Luke edhe me dërguatë, se për një më është rast shumë i rëndë. Halil Kastrati, po drejtohem ty, po të lutem nga zemra. Hajde edhe shefe vetë.